A jeni të vetëdijshëm që 800 e sa milion janë, domethënë jemi tu folë për 800 milion euro, 882 milion euro, të planit rritjes që janë tu na nejt qaty, jemi tu i hup. Jemi tu i hup, do të thotë 98 milion euro në qershor tash, edhe pastaj 156 milion euro. Jemi tu i folë qytetarëve të Kosovës, që nuk ka pas bashkëpunim, nuk ka pas, domethënë bashkëpunimi, u kon ekstremisht, do të thotë, i vogël për me bo diçka. Aleanca s'ka pas çka bërë ma shumë. Po kthehemi te zgjedhjet o Mentor. Kjo nuk është betejë që e ka kërku Aleanca. Besnik, na e Edhe në këtë aspekt, si, veç po du me përfundu, në këtë aspekt, ne në pjesën tonë, në fuqinë tonë, e kem bo pjesën tonë, edhe keme bo pjesën tonë. Pra po kthehna te epoka Albin Kurtit. Edhe te qysh sillemi ne si parti. Ne i nënshtrohemi... Unë me me pranu mas pari si term epoka Albin jo, Kurtit. Jo, po flasim, që po flasim ciklet partive. Ciklet, tash po e flasim, jo, është, Richard, na muj me thonë, po ky njeri fitoi që tri herë zgjedhjet. Na muj me thonë realitet. Mos e pranoj. Unë epokë, as nuk e quaj epokë, se unë nuk njoh epoka. Se epokë e quajti Korça. Unë e njoh, po, në rregull, po është normale, është, kjo është, si, mu na mujna m'ia gjetë një fjalë që është e përngjan, po s'ka lidhje, kjo nuk e bëjmë temë. Ne, si Kosovë, nuk ke.